Ecë më mirë, në cilën prej këtyre fushave bashkëpunimi? Të drejtën ecë shumë mirë me Erionin. Me Erionin kemi disa projekte tash të cilat i kemi bërë së bashku. Një nga ata ka qenë edhe Unioni i Bashkive Shqiptare në rajon, i cili ka qenë një projekt i Unionit për bashkët, i cili nga fillimi në 2016 ka pasur vetëm 4 bashki, sot i kemi mbi prapërsisht 30 bashki, ku bashkëpunojmë në një qetrin, ku mundohemi kontribuojmë në një qetet me përvoja, ka donjëherë me ndonjë projekt, ka donjëherë edhe me një thjesht me një shkëmbim të një situatë që jemi duke kaluar, siç për shembull për Sheva, është duke kaluar. Dhe në këtë kontekst tash jemi në prag të fillimit të renovimit të një shkolle në në komunën e Preshevës, të cilën në tërësi e financon Bashkia e Tiranës, dhe këto janë gjëra të cilat janë të prekshme edhe për qytetarët, nuk janë vetëm foto dhe mohabet, por janë konkrete. E kuptoj. Unë jam Denisa Barsholli. Bëni subscribe për të ndjekur të gjitha videot në kanalin e YouTube të A2CNN.